Të dashur ndjekësat e televizionit Apollon, jeni të mirëpritur për çfarëdo lloj problemi që mund të keni ose edhe promovime të ndryshme që duhet të bëni. Si për shembull promovime librash. I filmoni vetë dhe i dërgoni, i keni një shërbim falas nga Televizioni Apollon, njëkohësisht edhe nga portali Facebooku. Facebookun e kemi me 140.000 viewsa, ndjeksa. Dhe njëkohësisht për çdo lloj problemi që keni, ju mund ta filmoni vetë dhe t'i dërgoni. Ti je Apolloni. Nuk ka nevojë, s'po vjen gazetari, po vjen gazetari, po vjen media, s'po vjen media. Ti je vetë media, ti je Apolloni. Filmoje dhe dërgojeni tek portali ynë, te Facebooku, ku keni adresat tona. Kush e ka numrin e WhatsAppit, edhe me numrin e WhatsAppit. Pra, televizioni Apollon është televizioni juaj. Në të katra përmasat, e ndonjë gjë që harroj, është televizioni juaj. Ti je Apolloni. Filmoj dhe dërgoj, i ke falas për transmetimet. Se në qoftë se do të dërgojmë neve stafi tej, kanë kosto. Dhe do të pagoni. Ndërsa, po i filmoni vetë, dërgoni atë që kam unë në dorë transmetimin, do t'ua transmetoj. Pa lek, çdo lloj evenimenti. Po edhe ditëlindje, ceremonia të ndryshme, edhe përurime të ndryshme. Dërgoni edhe shqetësime të ndryshme. Ju nuk jeni vetëm. Keni gjithë stafin e Apollonit. Prandaj fiksojeni këtë. Ti je Apolloni. Mirupafshim.